shumë bukur të time dhe ndodhi kur kur ritakova babin tim pas 3 vitesh. Ai do me thënë ishte nisur për Itali me gomone, në kërkim të fatit do me thënë, por mbi gjitha për të na dhënë neve një të ardhme sa më të mirë, sidomos për shkollimin tonë. Edukata më e madhe, do me thënë, ideali më i madh që babim ka transmetuar mu dhe motrave të mia është shkollimi dhe pavarësia. Do me thënë, shkolla është një nga instrumentet më të forta që ne mund të kemi për të bërditura një jetë dhe me dijen mund të përballojmë çdo lloj vështirësie në jetë. Dhe është ashensori i parë social për të dalë një jetë. Dhe kur u rikthyem pas 3 vitesh, sepse kishte bërë më në fund letrat, dhe kur e takova, unë kam qenë 5 vjeçe kur e kam parë në fundit babin tim, dhe kam qenë 8 kur e pash për në parë mas 3 vitesh, edhe emocionova pa fund. E kam qëtu në kokë, momentin kur ajo është duke ardhur, do më thënë, edhe na sjell këtë dhuratat, edhe ka qenë një moment shumë emocionues, sepse tani që jam e madhe, vlerësoj edhe gjithë forcën e mamit tim, që vetëm ka rritur, do më thënë, 4 vajza, dhe ka përballu një punë më shumë përgjithësi që ka pasur atëherë, shefe finance e tjera, dhe e falenderoj sot babin tim për gjitha sakrificat që ai ka bërë për mu, për motrat e mia, për atë që ne jemi sot, sepse në qoftë se sot kemi arrit diçka në jetë, unë dhe motrat e mia me punë, me shumë sakrificë, është fal atij, që gjithmonë na ka mësuar që sakrifica, nderi, po mbi gjitha na ka dhënë lirinë për të kuptuar ne ku janë limitet, edhe për ta respektuar ne vajzat veten tonë të parat, për ta dashur ne veten tonë të parat, që edhe të tjerët na duan. Dhe të mundohemi të japim sa më shumë të mirë. Jo për ta marrë detyrimisht mbrapsht, por kur bën mirë, njeriu ndihet mirë. Kjo është, do me thënë, ajo që mendoj, edhe unë e kam për jetë kujtimin, do me thënë, si imazh, babit tim që po ecë rrugës me 3-4 valigje, edhe vjen të ne, do me thënë, edhe kur i hap ishin plot me çokoladë, me ushqime italiane, që ne nuk i kishim akoma, dhe ka qenë shumë gjë e bukur për një fëmijë të vogël, kështu që ky është kujtim shumë i bukur për mua. Bravo, bravo.